studio po diskutojmë reformën e pensioneve. Po zotë Shau. Dikush e ka dhënë. Ktu po bëhet debat ndim pension, pra ka standarde. Standardi është që pension quhet ai përfitim i cili rrjedh nga kontributet. Dhe pensioni social është ndim. Por nuk është një ndim që bëhet nga zemërgjërsia e qeverisë. Përsa i përket skemës, s'ka lidhje fare me skemën, sepse kjo është faturë të cilën do ta paguajë buxheti i shtetit çdo vit. Jo nga kontributet. Zemërgjërsia e qeverisë. Kjo un thash që prish skemën ekzistuese. Sot fermerët me kontribute minimalisht të mundshme për të paguar, që e përmenda edhe më përpara, 230.000 lekë në zona malore dhe 200-300.000 në zonat fushore, ata siguroheshin dhe me këtë nivel kontributi përfitonin pension të barabart me qytetin. Dhe për referencë, unë do të them që 6.700 lekëshi, pensioni minimal i fshatit në 2014 është 8.731 lekë nga statistikat e institutit të njëjtë me... Jo, është po, është 68. 68, gati. Po, që fshat e pension sot 37.000 lekë vjetra e ti. Në 2010 të mos harrojmë që pensioni në fshat 37.000 lekë vjetra e ti. Tash do të bëjë vite sigurim. Do të bëjë ose do të them prapa të. Po thua tash ç'do të thënë kjo? Po rriati e po ti ditë më shumë se tani. Ke pension fshat 37.000 lekë vjetra sot. Ç'a thua? Ke, po, një person i siguruar në kooperativë bujqësore me 15 vjet. Po ato quhen të pjesëm. Po ato janë të pjesëm. Unë po them pensioni minimal tani, ti po e çon të gjithë në pension minimal. Pra ne po shkallëm skemën. Pensioni minimal pra është 8.732 lekë dhe bëhet 6.700 lekë. Ky është dallimi. Tjetër, në 2010-ën pensionet kanë arritur 12.505 lekë në muaj në fshat. Në vitin 2014, pensioni i fshatit mesatari është 12.505 lek. Pra, 125.050 lek. Dhe do shkojmë të 67.000 shi. Pra ne e qujmë shkatë. Dhe kur ta i ndizim që merim 37.000 lek vjetra, do shkojmë të 70.000 shi. I ke ullur përfitimin, i më honë kontributin në vite. Nuk është faj i atyre që kanë punu në kooperativë bujqësore. Që kanë matë pasarë. Dhe prandaj reformat duhet të konsiderojnë ku ishim dhe nga erdhëm ne. Nësa reforma që është bërë sot, tash është bërë reformë për të pasur. Ai që ka pas rrogën 5.000 lek në 94-ën, ai do të marrë 120.000 lek sot. Qartë. Atëherë, Engelej, të lutem, vetëm shumë shkurtimisht, sepse kemi dhe çështje të tjera për të diskutuar. Siç ka patur në fshat, për shembull, se po themi që pensioni minimal ka qenë 120.000 lek. Sot kanë fshatin ditë. Mesatar, minimali është 37.000 lek të vjetra. Pra një individ me më pak se, le të themi, me mbi 15 vite sigurim, ose 16 ose 17, më merë 30.000 lek sot fshat, 37.000 lek, 20.000 lek. Ndërko, falë reformës, nuk ka pension me më tullë se pensioni social. Është 67.000 lek. Dakor. Në qofë se merë pension të plot, nuk merë 30.000 lek. Nuk ka më pension të plot apo të pjeshëm, se nuk e ke kuptuar fare. Si s'ka të plot, ka të pjeshëm, në vartësi të vitere, të sigurushëm. Nuk ka më, me të rend s'ka më. Me të rend t'i je për çdo vit sigurimi. 1%. Bi 15, po duhet ketë 15 vit i aqonë në prua. 15 vit i thua vlenë asgjë. Nuk i qoj asë një vit prua, asë një vit. Dërsa, deri dje edhe një vit vlente. Si vlente një vit? Deri dje nuk vlente një vit, se vlenë vetëm 3 fundit. Edhe ke njërë sot me 25 vit e sigurim, që merë një pension 220.000 lek, edhe pse me pak minimale. Ndërkoj që sot, me 25 vit e sigurim, ata marën 280.000 lek. Si, ti ju jep që vlerë, me dy tavanet, le temi vetëm 5 vjetë, dhe ka pas rogën 500.000 lek. Imagino pak temi një individ, jo, të të sjerë vetëm një individ. Dakor, po të themi prapë në të debatë të se nga uam. Pak minimale gjithë jetën. Ka derdhur sigurime shoqërore, 35 vjetë. A i pension bazë është 120.000 lek, ishte, dhe a i mirë 124. Pra 35 vjetë e punë i apin ati vetëm 24.000 lek pension. Pra pjesa e përcaktuar në shteti është kaqë, 80% e pensionit, dhe pjesa kontributive që varen nga historia e individit, pra sa vite ka derdhur sigurimi. Është më pak, është më pak. Ne kemi kësyrë ndryshe. Faja ty është, faja ty është. Një individ, jo është faja që ke bërë ligjet ashtu. Faja ty është, që ke dhënë tavanin dhe nuk e lejon që të përcaktohet. Nuk ka mundësi të paguajë o shqiptar. Jo, jo, po flasim për ata që kanë paguar dhe si llogaritë pensionit, se po pa akuzojnë. Ato që kanë paguar, kanë paguar sa kanë pas mundësi. Atyre që kanë paguar, pra ju llogaritë ato që çdo vit ka të njëjtën vlerë në nxjerrjen e masës pensionit. Përcaktohet më shumë pensioni nga historia e një individi, vite dhe pak, dhe më pak nga ndërhyrja e qeverisë me tavane dhe me sajisa të tjera të natyrës. Ndjekim një ser tashmë për pensionet e deputetëve, për në disa ndërhyrje që do të bëjë qeveria edhe përsa i përket zyrtarëve të lartë.
Qeveria do të dërgoj për miratim në parlament një projekt ligj për pensionet e funksionarve të lartë të shtetit. Drafti parashikon rritjen e moshës së pensionit me 5 vjet për zyrtarët e lartë, ku përfshihen presidenti, kryeministri i vendit, ministrat, deputetët, si dhe funksionarët e tjerë të lartë. Këta të fundit deri më tani kanë dalë në pension në moshën 55 vjeçare, ndërsa me projektin e ri të qeverisë do të bëhen pensionist kur të arrijnë 60 vjeç. Një skem kjo që i kërkon politikës që të paguajë para çmimin e reformës përpara se t'ua kërkojë ato qytetarëve të tjerë. Projekti ligji i ri parashikon gjithashtu uljen e moshës së pensionit me 5 vjet për njerëzit që kanë punë të vështira, siç është rasti i minatorëve. Rritja e moshës së daljes në pension për funksionarët e lartë vjen pa kohë pasi me vendim qeverie u rishikuan edhe një herë rrogat e deputetëve, dietat dhe pagat për karburantet për të gjithë ligjvënësit. Në parlament, majoranca dhe opozita votuan pro rritjes së pagave dhe detyrimeve që shteti paguan për ligjvënësit, përfshi këtu edhe qiratë shtëpive për deputetët që vinë nga rrethet e largëta të Shqipërisë. Rikthehemi në studio po diskutojmë tashmë për reformën e pensioneve. Enkelet, pse u vendos pikërisht rritja moshës së daljes pension për zyrtarët e lartë, deputetët, presidenti, kryeministri dhe kush klasifikohen të tjerë në këtë kategori? Gjithë funksionarët le të themi kushtetues, ose në terma teknike ata që bëjnë pjesë të grupit i parë përfituesve nga skema suplementare. U vendos atill sepse nuk është se është një kategori që bën një punë shumë të vështirë fizike, le të themi, apo që karakterizohet nga smundje të mëdha profesionale, sepse kemi shumë grupe të tjera që bën punë shumë të vështira, si janë minatorët, që vuajnë nga shumë smundje profesionale, që kanë le të themi një djatësi në moshën e pensionit më të ulët se politikanët. Dhe u pa arsyeshme që politikanëve, ndërkohë që minatorëve i ulet moshën e pensionit me 5 vjet, politikanëve që nuk lodhen shumë, rritën. Për të vajtur 60 vjet, dhe gjithashtu nëse mund të shtoj, është shtuar edhe norma e kontributit që çdo vit paguajnë në skemën suplementare. Ju si e shikni sepse përfitoni nga kjo, është më mirë që ndroni më gjatë në këtë poshtë, në këtë detyrë ju apo? Jo, së pari dhe nëse kishin gabim, nuk e arritur as pagat, as dietat, as asgjë për deputet me vendim, vetëm u bën disa rregullime. U shtrënguan biletat. U shtrënguan ca gjëra që të paguhesh më pak, të ushin përfitime, të paguhesh vetëm për ditët e punës, etj. Dhe mendoj që absolutisht ka ulje pra, dhe ka një perceptim negativ që kanë çuar te publiku, duke ditur që dhe politika nuk është aq shumë e dashur dhe ju e gjeni direkt te politika. Jo, ato e bëm ne që bëm vendim për një gjë që duhet bërë vendim. Po, edhe media mori si vendim edhe. Po vendimi ishte kufizues për. Ndërsa për sa i përket pensioneve, ja servire medias vendimin. Për sa i përket pensioneve, faktikisht e tha zoti Musa Belliu, pati një rritje e 5 vjet, një kosi rritje të masa e pasa kontributit. Un jam akoma shumë i vogël, nuk e kam menduar, po të mendoj çfarë do shkojë të 60 vjeç, pastaj s'ka kuptim ti të më. Por ka një gjë që se aty nuk përfshihen vetëm deputetët. Ç'është kjo? Jo, po të mendoj që deri 60 çfarë do jetoj deri 60 vjeç tham si jetë. Po do të gjatë do bëj 60 vjeç, sepse pa shikoj dot. Dakor, për ju është mirë apo keq? Por mund të jesh zyrtar tjetër 60 vjeç. Por po pra, po flas se ajo përfshin presidentin e Republikës, përfshin kryeministra, ministra, po një president të Republikës tani nuk mund ta lësh ti, nëse je pa punë, mos ket një privilegj të caktuar. Po çfarë punë mund të bësh pasi je ke qenë president? Presidenti ta dhe këto janë për një do të rri 55. Jo, po 60. Dhe pra është se pranojmë këtë argument, se jeni poshtë. Pra, se ky ka qenë argument është argument se ekziston. Ju keni balancuar skemën, keni ul deficitin. Është një argument është një vlerësim që është bër me edhe me grupet e interesit, gjithë kemi rënë dakord, ne kemi votuar që të rritet. Në fakt unë shikoj në dy kanë vështrime. Ajo që është kryesore është për ta shitur si luftë kundër deputetëve, duke shkuar në linjë me perceptimin e gabuar publik që deputetët janë vetëm përfitues, kur në fakt deputetët marrin vetëm një rrogë edhe disa përfitime minimale, do të thoja. Nuk lodhe shumë fare luftë kundër deputetëve. Është një rregullim i domosdoshëm tema financiare, nuk është luftë kundër deputetëve. Do të thënë, kjo është luftë kundër deputetëve. Po ne kemi shumicën në parlament, atëherë i bie të bëjmë luftë tani dhe s'ka të bëjë fare. Bile lufta brenda llojit është më rrezikshme. Nuk është luftë. Sepse nga partia vetë, deputetë nga partia vetë. Garantoj unë që do ketë. Prit tash, ju shikoni vetëm atë anën e jashtme, pra anën fiskale. Pra nga ana fiskale ajo ul deficitin ose barrë, po të kemi ka, çan kemi ka. Seminore pse është kjo është çështje tjetër. Sa ul deficitin? Por 10000 dollar deficit. Ata që e kanë vendosur, kanë patur një arsyetim i cili po del dhe këtu në tavolinë, që këtu bëhet fjalë për personalitetet e vendit, është grupi që qeveris vendin në nivele të ndryshme, dhe po të shikoni praktikën,
ju do të shikoni që ata që e kanë përfituar këtë favor, po ta quajmë të tillë, janë shumë të pakët. Dhe e përfitojnë vetëm ata si u referua këtu rasti i presidentit, pra mbaron mandatin dhe nuk mund të presidenti përgjithsisht në gjithë botën, pra nuk shkon në mobiles jo si në rastin ton që kryen parti, por nuk bëhen as deputet as sepse kanë fituar një status të cilin e ruajnë dhe i jepet një mbështetje, prandaj është lënë kjo sepse praktikisht në Shqipëri nuk është shfrytzuar kjo. Megjithatë nuk është në një çështje kritike, sidomos po të kemi parasysh atë, lodhen s'lodhen natyrisht që po të jesh deputet lodhesh sepse po jo sa një jetë deputet i merituar. Nëse jetë deputet nga ata për cilët po bëhet debati publik çdo ditë. Lodhesh por jo sa një minator. Rezolutën ti shikoj ato deputet të rezolutës. Jo, jo, lodhesh por jo sa një minator. Nëse ti kam punë rezoluta fare, un jam specialist i sigurisë shoqërore. Nga një karrierë e gjatë profesionale. Natyrisht që por kryesoria nuk është ajo që janë të lodhur. Kryesoria është që jepet një mbrojtje personaliteteve të vendit. Po për pensionin e minatorëve, në një moment të për pensionin e minatorëve, po. Të minatorëve. Nëse kishte një mendim edhe për deputetët, po, ajo që duhet bie në vëmendje është e kam fituar 500 nga dibra që kemi marrë pension. Ja kundra 5%. Ja 500. 5% minator nga dibra që kemi dhënë kundra kontributit tonë. Jo kundra pension. Atë lutem mbarojmë deputetët, fillojmë me minatorët. Jo me deputetët, por me këtë kategorinë e tyre. Shikoj, për hir të vërtetës ka një gam njerëzish të cilët e kërkojnë që ty të vazhdojnë akoma të punojnë për të një moshë të caktuar, edhe janë akademik të caktuar, të cilët besojnë akoma 68 vjeç kur janë po, kur kanë titullin më të lartë ato aty, po, i shtohet një 5 vjeç. Pra janë një kategori njerëzish të cilët e kanë kërkuar dhe natyrisht mund të kenë bërë një lobim të caktuar dhe nuk kanë asgjë të keqe në topik. Gjithmonë konotacioni shkon te deputeti, po deputeti nuk ka nevojë fare për të punë, sepse ai po u zgjodh atje dhe 70 vjeç më qen, do të mbushë mandatin e vet, do shkoj 74 dhe mund shkoj te 78 ai sa ta votojnë përqese partia e vet e ka futur në atë pikë. Ajo që është shumë e rëndësishme është serioziteti. E kam filluar këtë emision duke folur për seriozitetin, sepse është një nga gjërat më thelpsore, jo për shkak sepse jep buxheti shtetit më. Buxheti shtetit gjithmonë do japim, diku do ti pranej merr taksat, o do japi për shkolla, o do japi për pensionistët se janë 500.000, o do japi për infermierët, më të thash, është normale kjo punë. Serioziteti qëndron te fakti që nëse Sheref Edini ka vajtur dhe ka thënë 3 vjet më përpara, mos e rrisni moshën e pensionit, sepse po mendon për veten tënde që të rish në politik, nuk është serioze që të vi tani dhe ta rrisi vet. Ktu është mungesa e serioziteti. E gjitha kjo qëndron tek fakti që çfarë ke thënë përpara se sa të merri një votë të caktuar, një besim të caktuar, dhe në momentin kur ti e merr të besimin dhe si e përdor këtë besim. Pastaj çështja e votuesish dhe çështja elektorale, të cilët votojnë. Po mirë, por ne na ke thirrur për të ditur, domethënë se për çfarë po flasim? Për kostot. Nëse un kam thënë më përpara, kur kam çuar në mendje që mund të indeksohet mosha, mund, thash, opozita në atë kohë më thoshte që po e bën për veten tënde që të rish në politik. Ndërkohë vjen po e njëjti person, vjen dhe fillon dhe bën të njëjtën gjë, shton me 2 vjet. Dakor. Moshën e pensionit. Nuk është serioz. Dakor. Minatorët e lutën. Tani që të flasim për 2 muaj në vit moshën e pensionit, jo me 2 vjet. Me 2 muaj në vit. Dashti, kësht. Po mirë, po mirë. Kësht. A është 2 vjet apo s'është 2 vjet tash? Mosha e pensionit është shtuar me 2 vjet apo s'është shtuar me 2 vjet tash? Për kë po flet? Për kë kategori zotëri? 2 mushi në fund fare, a rezulton me 2 vjet? 2 muaj në vit në 2032-shin është do rritet me 3 do rritur me 3 vjet. Apo flasim për të mosh? Po 2 muaj në vit. Atë, të lutem deputetët minatorët. Është rritur ndihma ekonomike, më thoshte njëri dhe nxirtet copat e bukës. Se sa mund ta konvertoj? Ai sa ç'është rritur. Dakor. Tani te minatorët. E thash edhe pak më përpara. Duhet jemi përsëri shumë serioz kur e bëjmë një veprim të caktuar. Pse e bën për minatorët më? Po pse ai tjetër që punon plumb? Nuk është ai po i rrezikuar, mushkrit nuk i ka copaj? Pse më ky minatori ta bëj? Ta marrim më ky minatori atë privilegjin. Po ky tjetri nuk është punë në të njëjtat kushte? Më falni, dini gjë juve se ç'mund të ndodhi me një person i cili punon tek baleti i shtetit? Mund të vazhdojë ai 65 apo 67 vjet. Nuk janë strukturës. Po ai personi që punon te cirku, është cirk shtetror ai atje. Mund të vazhdojë 67 vjeç me majtelit atje të funksionojë? Nuk janë profesione këto të cilat duan marrën konsiderat? Nëse do të ishim qenë, nëse do të kishim qenë serioz, ne duhet ta kishim marr ashtu sikur se kanë qenë. Blok dhe ligji nuk të njeh ty minator, njeh profesione të vështira të kategorive të caktuara. Qartë. Dhe ajo i ndan ato. Nuk mund të bësh ti nga kjo zgjedhje të marrun këto sepse këta më patën një lobim apo këta më bën një ka disa dallim shumë të madh vota. Ka një dallim shumë të madh në këtë lobim as pun vota. Po çfarë? Një minator ku s'ka më fuqi të punojë në minier nuk ka shansë të tjerë. Do të tjetë po janë duke parë. Janë duke punuar, mos e shpjegon çfarë do të mos ta bëjë. Një minator, më fal. Po. Në këtë pikën e kësaj.
ky minatori, nëse e nxjerr nga miniera. E po jo, jo, më dhe më thuaj pastaj, pastaj më bëra argument. E kam fare çka. Mund të pyesësh pasi ta marr. Ky roje, roje edhe ky i cirkut. Jo, jo roje. Ky i cirkut ose ky i baletit bëhet mësues, mund të ketë edhe punësime të tjera. Po ç'mund bëhet pastaj, pse nuk ka çfarë bën? Sosi kulturë 67. Sa jeta mesatare një minatori dhe sa jeta mesatare një punonjësi të asaj. Më mirë mos ta filloj atë pikë sepse edhe në atë pikë prap jemi shumë keq. Ulja e moshës pensionit për minatorët. Shumë keq edhe ajo. Mbajtja një premtimi elektoral bërë nga Partia Socialiste. Në llogaritet që në 4 vjetët që do vinë, do përfitojnë rreth 3840 individ. Ndërkohë që sot, ndërsa flasim, janë 3690 individ, të cilët në vitin 2002 kanë dalë në një që quhet trajtim të veçantë financiar, me një masë pensioni 8 deri 9000 lekë në muaj. Me pensionet e tjera të vështira çfarë do ndodhi? Përmendi disa zoti Sulka. Ka në një nismë, sepse nuk janë vetëm minatorë. Për tu, për të bërë të njëjtën gjë me çdo grup interesi, nëse çfarë ju pengon? Ata jo, ata mund të vinë si grup interesi dhe të paraqiten, dhe nëse janë dakord që të krijojnë një skemë profesionale, një lloj si çfarë dakord industria me. Po ata ekziston, po se erdhi te gjithë këtu nuk ekziston. Jo, jo, kjo është e vjetër, është metafizike kjo. Po jap një tjetër, po them. Erdhin. Ata, më falni ti shkruaj. Fjalë nuk kanë trokitur dhe humbën. Nuk kanë trokitur te kjo dhe humbën, a? Ço është politika? Ço bëhet politika? Po them gjë tjetër për zotri. Ti po thua që po them ata pas kemi harruar, vin trokasi, s'kan trokitur thua. Po them që po të tha, çata. Ta? Ata bien dakord. Falet vin dha dhe do t'ja urrisim. Profesionale një lloj siç u bëmë minatorët. Gjatë me minatorët u bëmë nis. Pensioni profesional të minatorëve. Edhe pse kishte shumë skema me kollaj. Ne kemi bërë negociata shumë gjatë. Skema e këtyre është shumë me kollaj. Jo, propozuam, ju tham. Jo, jo. Lutem, a mund ta mbaroj? Lutem. Ju tham, nëse dëshironi dilni në pension më herët, siç ishte kërkesa e atij grupi interesi, duhet bini dakord. Dhe këta s'bën kërkesë. Po lera mos të bëj. Po ju mos po them këtë gjë. Ta s'bën kërkesë, ta bën kërkesë. Lutem, zotri, ta mbaroj, të lutem. Lutem, por. Nëse ulet mosha e pensionit, juve bini dakord që ju dhe punëzonësi juaj të japin 1% shtesë të pagës dhe të krijojnë një skemë profesionale. Qartë. Nëse industria e baletit apo me organizimet e tyre të bëjnë një kontratë kolektive dhe bini dakord që të krijojnë një skemë profesionale, atëherë absolutisht mund dalin me herën pension. Gjatë debatit që u bë në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave për çopë paketën total që kishte reforma për pensionet, po sidomos për ligjin për të trajtuar në mënyrë të veçantë të minatorët. Ne si komisioni lajmë detyrë Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë që për naftotarët të bëjë një analizë të plotë, na japë një informacion detajuar për trajtuar dhe këta me një status veçantë. Dhe ne normalisht këtë kërkesë që bëm, dhe atë që bëm përpara që zoti Sulka e kundërshtoi mbas edhe më drejt. Po, të lutem, po them që jo, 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 kundë po e kisha të mosha, ne kemi nisur nga këta që kanë, që kanë, jo të lutem, nuk e se kisha këtu, se kisha këtu. Te jetë gjatësia. Sa më shkurtër jeton në jetë një shtresë të caktuar, që kryen një punë të vështirë, aq më pak fiton nga skema. Dhe ne duam që këta të trajtojnë më të barabartë, duke patur që vitet e përfitimit të pensionit jetë barabartë me vitet e skemës. Dhe për ta mbyllur, se besoj që dhe jemi në minutat e fundit në fakt. Fatikisht problemi i pensionit nuk është një problem që është vetëm në Shqipëri, tër bota sot, përveç së borxhit publik, problemet më sot ka skemën e pensioneve. Unë përlexoj diçka ditën e fundit. I dham zgjidhje me këtë? Sipas jush në këndvështrimin tuaj? Është një reformë që shkonte në vitin 2010, jep zgjidhje, ul deficitin buxhetor ndër vite dhe njëkohësisht vendos parimin e kontributiv dhe njëkohësisht vendos pensionin social që është më e rëndësishme për shtresat. Nëse nuk e ndryshon Partia Demokratike, po. Ajo që është e rëndësishme. Pse tham që s'është reformë? Se nuk është blok. Nuk është blok. Pensionet e minatorëve, të njëjtën gjë mund të bësh edhe me naftotarët, meqense e kemi. Të njëjtën gjë, po të shkojnë në mendje te ky, sepse ashtu e kishe. Jo, ka një politikë të të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem, të lutem. Nuk ju ka shkuar asnjë se për të cilën. Jo, nuk e kam. Më bën nuk e. E më shkon në Europë për ta thënë. Na falenderoj për minatorët e librit, po si minatorë, na falenderoj. Kam falenderuar unë për gjithë. Jo, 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 falenderoj shumë për gjithë. Ajo që unë do të bëj, do të thonë kjo. Ora do të bëjmë vetë bëm ne edhe absolutisht edhe ajo du vështrimin nuk kam nevojë më dëgjona po po vështrimin ajo çka ke bërë ajo që ka shumë rëndësi është kjo unë falenderoj edhe ne jemi milioner vota vetë me ata kanë përfituar gjithë CEO-t e kompanive gjithë përfitojnë nga këtë por nuk mund ta përfitojnë ata të varfrit dhe s'kam se si ti falenderoj ajo që është e rëndësishme është kjo nuk është reformë sepse nuk është blok dhe përderisa e ke lënë të çar. Pra do ta shikoj edhe një herë tjetër sot. Të lutem tash ta.
Reforma ka parë. Ajo që un do të them është kjo, do të vinë këta minatorët sepse e morën mesazhin ata. Atje do vinë dy veta dhe thonë që na e bëni dhe neve, do bëhet edhe një herë tjetër, do i bëhet edhe një tjetër, dhe një tjetër derisa të vemi po prapë tek njëjtat kuota. Qartë. Dhe ajo që është më e keqja është kjo, asnjëri nuk po kujdeset për atë gropën për cilën u tha në fillim fare. Qartë. Zero ka për shkuar. Zëshau? Gropa jep zgjidhje skema, nëse ke lexuar materiale. Jo që kanë lexuar, por ishte një mashtrim tjetër. Vetë 2018 shkon 1% të GDP-s deficiti nga 1.9 që është sot. Ktu është grupi që u përmend më parë, ai që është në trajtim të veçantë. Dhe prandaj u zgjodhën vetëm minatorët, nuk u zgjodhën to naftëtarët. Naftëtarët. Sepse janë rreth 4000 persona që në kohën e qeverisë Fatostanos marrin pension. Në de facto vetëm se de jure nuk quhet pension dhe kjo mosh tani vjen te kufiri 55 vjeç, prandaj u zgjodh në mënyrë selektive për ta shitur si reform për thënë që ne po ulim moshën e pensionit dhe përfitojmë minatorët apo shfrytëzojmë minatorët. Njëkohësisht për të mos krijuar kosto atje. Pra, ata që janë me trajtim të veçantë, trajtimin e veçantë tani do ta konvertojnë në pension. Ndërsa për ata që vinë janë gjithë precedentet që i përmendi Kastrioti. Pra, tani kemi një skemë, do të vërshojnë presionet, se me qenë se s'pas kanë trokitu dhe këta e pas kanë kollaj, se thotë, po të këshin ardhë dhe ata do të këshin rritë. Një skemë profesional, minatorët të kanë falendruar minatorët të pensionin që përmarin. Kjo skemë, nuk është skemë që mbështet grupe të cilat kanë nevojë si që janë minatorët. Kjo skemë është bluff, sepse ulja e 5 viteve është blerje që vetë minatorët ju bëjnë viteve të punës. Pra dalin 5 vjetë, sepse për të dalë 5 vjetë për para në pension, duhet paguar 5% më shumë kontribut. Me të cilin, për 5 vjetë ata mbulojnë vetëm 1 vit e 2 muaj pension. Pra, të jemi të qartë. Ta pensionist, po i blejnë vetë vitet e punës. Po tjetë për këtë skemë, kjo skemë mund të jetë një mekanizëm i mirë për të gjithë qytetarët, për të liruar vende punë, u thua, kush don që të dalë para moshës 65 vjet, le të paguaj 10% kontribut me shumë. Edhe ta mbush llogarinë, po ta mbush llogarinë para kohë, po themun 10-s, to bën me llogari, dhe i thuhet, nëse do dalësh 5 vjet për para kohë, paguaj 5%. Kanë mundësi ta bëjnë qytetarët shqiptar këtë, zotë? Jo, duhet të them që nuk është skem bamirëse. Nuk është skem zemërgjërsie e Partisë Socialiste dhe Komunistë Rama, është kjo skem për vota. Një mall të cilin po joshet një grupi njerëzish, por ky mall shitet sot, nuk do ketë reagim. Do rishikoni po ne do të shkojmë në shoqatën e minatorëve, në raport me shoqatën e minatorëve. Ne do ta rishikojmë. Çfarë do shikoni? Minatorët 8 vjet e kishin të bëre. 5% e kishin të gjuar minatorët. Kujtova një minatorë që deputet i qarkut të Dibrës dhe për 8 vjet u kujtova një. Po jam kujtuar, se jo kam bërë 60 vjet, po ti ke harruar. Çfarë ke bërë? Jo kam bërë 60 dhe do t'jo bëja 55. Kush? Dhe do t'jo bëja 55. Kur t'ja bëja? Në mandatin e parë, kur ishte PD-ja, je bëm 60 vjet sepse në ligjin që keni bërë ju, qeveria juaj në 2002-shin e keni bërë 65 vjet, se bëre 55, nuk është shqiptar, o shqiptar. Se nuk është status minatori. Ti e kishe 65, e kishe 65 në 2002-shin. Je minatorve, mo. Je deputeti minatorë, ja 5 minator. Ja 5 minator, mo. Or zotri, ti e kishe bërë 65. Shumica ka votuar për ju, ka votuar. Or zotri. Po e bëm, po bëm se janë shtresa. Ai kishe bërë 65. Janë shtresa që kanë sakrifikuar. Por po ti flet broskulla edhe pallama. Po broshka fleti më broshka. Po ti thua paguaj. Paguaj i thuj. Broshka fleti sepse nuk ndjen as të rinda. Po ti dëgjon ti zotri, mund vetëm për të bërë shqip. Unë po them, e kishe bërë 65 dhe unë jo bëra 60. Dhe unë ju kisha premtu për t'ja bërë 55, 5% por fal, marroj unë. Pa i rritur atë. Dhe ne do t'ja rrisim jo vetëm minatorëve, por edhe naftëtarëve tu. Po pse bëre? Ata që kanë fëmijë ata minatorë. Po pse s'ja bëre ti? Po pse votove koncesionin e këtyre ti votove? Pse s'votove për minatorët? Ti votove koncesionin që vjen në rrepë popullit. Kanë votuar. Votë koncesionin s'ka importancë me bërë koncesionin e pullat të tjerë. Ju lutem mos kaloni. Ti ke votuar koncesionet për ti. Atë ju lutem që të mos kaloni në çështje të tjera. Pensionet pra nga 65 tash i bëra. Me sa dëshirin mbroj koncesionet më burr. Çes bëra minatorët me kaq dëshirë. Koncesionet do ti bësh edhe ti, se ti ku shkon pa. Kanë minatorët pse votove? Do të mbrojtë folën para me vetë këtë. Tani për 5 milionë dollar. Ta mbyllon ta mbyllon. Po ta mbyllon. Po ta mbyllon. Ta mbyllon. Ço do mbyllë pensionet nga 65 që kanë në Partia Socialiste. Voto koncesionet, minatorët. Hajt votojmë minatorët në parlament. Voto koncesionet tuaj. Bën 60 dhe ne jo siç e bën këta,
55 me vite të blera, por ne do të barazojmë kontributin. Do të heqim 5% e kontributit dhe do të ulim moshën do të ulim moshën edhe për të gjithë grupet e tjera që barazohen me minatorët. Kjo është reformë. Jo shitja, i thu tjetët hajde bli vite pune. Shkurtimisht Angelis, pavarësisht debateve politike, me këtë skem profesionale dhe me këtë mënyrë se si u bë ligji minatorëve për pensionet. Ka rënë dakord të gjitha grupet. Të gjithë grupet e interesit. Mos i ngatrohet gjëra. Pavarësisht debatit politik, çdo sindikat minator. Kjo skem detyrueshme kjo. Qoftë Bashkimi i Sindikatave të Pavarur, qoftë Konfederata Sindikaliste e Shqipërisë kanë qenë dakord me këtë propozim, qoftë edhe punëdhënësi i tyre. Pra nuk është një detyrim qeveria kontributi shtesë. Si ke dëgjuar sindikatat? I kam dëgjuar absolutisht. Se ata janë ata që kanë parë punës janë gjithë bashkë. Kemi bërë tre variante për ligjin e minatorëve, ata kanë zgjedhur këtë sepse po që më shumë. Është punë e tyre, me kontratë kolektive kanë rënë dakord që të bëjnë edhe skemën profesionale. Ajo që është politik në këtë mes është që çdo grup interesi që dëshiron të bëjë një skemë profesionale sot ka mundësi për ta bërë. Ora një minutë. Ta mbyllim te ky. Fjalë fundit. Fjalë fundit, nuk diskutoj. Ajo që shumë e rëndësishme është kjo. Ne të mos bëjmë sikur nuk ekzistojnë ata, mos aty janë ata. Pse nuk e dinim ne që kemi naftëtar? Po që ka gjitha industria e siderurgjisë që është paqe dëmshme, nuk e dim ne që janë aty? Çdo thot kjo që hajde të ma thuash ti mua. Po e kanë thënë mua. Dakor. E këtë shkruajtë me në letra. Po themi që është politikë e caktuar. Është politikë e caktuar. Ajo që është shumë e rëndësishme të kuptohet është të jemi serioz me të gjithë, se tanët janë të gjithë. E vendose që ky është parimi, që këta janë do e gëzojnë pak pensionin, po pse naftari e gëzon shumë? Dakor. Nuk të shkojnë në mendje ky. Ajo që thash, pra, materialin. Po pse nuk e bëre më çmet parën më? Ajo që thash, do të thotë, do të dalë, do të bësh do gjeta po shtu. Ne të shkojnë në mendje. Po pse do të shkojnë interesi? Atë ti të bën. Ju lutem pse jam? Sepse ajo që unë thash, do të shkojnë në mendje në tretin veçan. Ju lutem jam për të ishte në mendje. Ne kishim në atë kohë. Ka njëri që ta besoi këtë gjë që shkojnë. Edhe ata vite ju për. Po pse do të shkojnë? Edhe sikur ata ti janë handicap, që s'jam kurrë, po. Edhe sikur ata ti. Ata kanë përfaqësuar në parlament, më besoi unë me 100% që ty të ka shkuar me një apo. Po pse nuk e bën? Kur ata e vendosin për minatorët, duhet kishte vendosur edhe për të grupin tjetër. Jam pa të dëmshëm. Të dashur miq, kemi folur sot për pensionet. Reformën që ka hyrë në fuqi nga 1 janari këtij viti e propozuar si sukses nga majoranca aktuale dhe kundështuar ashpër nga opozita si një skemë e cila do dështojë së shpejti. Ndërkaq që duket se skandali i sigurimeve pas denoncimit të bërë nga Ministria e Mishunjes Sociale dhe Rinisë do të jetë një lajm edhe gjatë ditëve të ardhshme, veçanërisht pas rakordimit të shifrave që pritet të bëhen nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve. Unë falenderoj të ftuarit e mi mbrëmjen e sotme, zotin Musa Mbelliu, zotin Koçi, zotin Shehu dhe zotin Sulka që diskutuan për pensionet. Ju rikujtoj retransmetimin e këtij emisioni te njëjtën orën 23:30 dhe ju lë takim të martën e ardhshme në Ekopolitik në orën 21. Natën e mirë.